që jeni drejtuar Bashkisë së Elbasanit pas dorëzimit të një peticioni dhe mos pasi si një lloj reagimi zyrtar apo jo? Po. Çfarë ju thanë kur pyetet dhe si do të vjohet? Atëherë, neve nuk na kanë thënë asgjë. Ne na kanë ardhur direkt aty me ekskavatorët, me punimet e këto. Kur erdhën fillim thonë haj se po bëjmë pastrimet e kanaleve, tubacionet etj. Po momentin që tani vjen vendosin pemë, pishat atje, edhe thon pastaj që unë këtu do ta mjell lulishte dhe varreza do t'i shtyja ne, nuk e bëjnë dot, pse se ti e ke tokë shtetjet, shteti e ka marrë atë. Tani ti e ke marrë dhe e bën varrezë afër banesave. Që ligji është zona mbi 10.000 banor, mbi 100.000 banor është mbi 10.000 fal, është 100 metra larg banimet. Vende që nuk janë mbi 10.000 banor është 50 metra. Po ke dy familje që janë 15 metra larg varrezave. Janë të dyja familjet janë me fëmijë të vegjël, tani ai fëmia do dali do lozi. Tjetri do bëj varrimin aty, si bie tani? Pra, ju po thoni të ngjallë të vdekur bashkëtojnë bashkë. Bashkë. Tani me vërtet që ne duam t'i kemi çik vdekurit të afër, po. Jo t'i kemi derisa të vdesim edhe ne. Ti ikim ne te varrezat, jo të vinë varrezat te shtëpia tona. Po përveç kësaj ti e ke tokë shteti. Je në një zonë që e ke lagje shumë të madhe, ke banesa banor shumë, ti mund bësh i shkollë i kopësh. Mund të shfrytëzosh zhvillim. Toka është tokë pjellore, tokë zhvillimi. E bën një tokë shtetit, një gjë tamam aty. Pse duhet të sjellësh varreza pikërisht? Përveç kësaj, do vi moment do mbushën për 4-5 vjet. Ku do t'i çojmë pastaj? Ta gjejnë zgjidhjen që tani. I marrin tani i çojnë. Pse? Se ja i futën edhe 10 vet atje. Ku do shkojnë pastaj? I bie do vish afër banesave. Kush do ikin? Për detyrim nuk është tamam kështu, sepse tani ata që kanë bërë shtëpiat aty, unë që kam shtëpiat aty, unë pëlqen tani të bëj shtëpiat me gjak aty dhe tani vin varrezat aty, të m'japi pretekst më për t'u larguar. Se bëj dot. Po përveç kësaj do vi moment do shesë shtëpi. I bie vlera komplet fare, se nuk vjen njëri të ri afër varrezave. Tani ata që do vinë nuk rrin. Po ne jemi, do rrim ne? Do ta ulimi çikon, po nuk është e mirë të vinë varrezat aty. Si shumë banor. Ke shumë kalamaj të vegjël, ke shumë domethënë, nuk e shikon dot të ardhmen me varrezat afër. Domethënë, tjetë qyteti i Elbasanit që ti po hedh investimin në Elbasan, më shumë po merr investim varrezat, tani që po bëhet qytet më i madh se Tirana, varrezat. Qyteti i varrezave i themi. Po tani s'ka kuptim për mua. Dalin varrezat, ndryshojnë projektet, bëjnë simas tyre pa një informacion ne që jemi të zonës aty. A ka një tabel projektin? Jo, ka i qenë e kanë hequr. Ka i qenë e kanë hequr, mbram kemi marrë, kam vajtë dhe vetë që i kemi pak shumë, nuk ka i qenë tabela projektit aty dhe nuk është. Ka i qenë projektit dhe nuk është. Kam bërë shumë ndryshime. Okej, vendoset në Këshill Bashkiak, po tani janë gjithë ato. Më parë për çfarë ka qenë tabela projektit të vendosur aty? Për një park? Ka qenë edhe për parkun edhe për pjesën e varrezave më poshtë se çan, domethënë në një krah të varrezave. Nga aty pastaj ja hoqën fare. Edhe për informacione të tjera nuk e di se ja ku jemi sot. Faleminderit. Interesonte ju në mbledhur të qishtë banor të lagjes për të dorëzuar peticionin pra Bashkisë së Elbasanit për të ngritur historinë tuaj. Po. Si është situata deri tani? Nuk kemi asnjë përgjigje deri tani, nuk e dim se ç'do bëhet, jemi shumë në ankth, jemi shumë në sikletë, është një problem shumë i madh. Për ta sqaruar edhe një herë, çfarë përmban peticioni, cili është shqetësimi juaj, çfarë kërkoni sot? Atëherë, shqetësimi jonë është që varrezat ata kanë marrë atë parcelën që është 5 metra larg shtëpisë tonë. Edhe ky është problemi i madh, domethënë që do ndërtohen këto varrezat aty, sepse normalisht ne nuk do jetojmë me të vdekurit. Dhe kërkesa jonë është në radhë të parë një që nuk duhet i bëjmë aty, ndalohen në mënyrë absolute, sepse kemi fëmijë të vegjël, do rriten fëmijët, të gjithë njerëzit aty kanë sakrifikuar për ato shtëpi, si do jetojnë. Kjo është. A janë të legalizuar banesat? Po, patjetër. Ne kemi qenë aty. Varrezat puna i sillin aty, nuk i gjetëm ne varrezat aty. A është një justifikim i mjaftueshëm le të themi për çështja e tyre që kjo është tokë shtete dhe ky është projekt të realizohet? Domethënë Jo, në mënyrë absolute, sepse edhe ligji thotë që të paktën duhet të jenë, nëse nuk gaboj, por të paktën minimalisht 100 metra larg do të jenë ato varrezat dhe me sa di unë projekti ka qenë që aty të bëhet park një herë. Tani ata e kanë kthyer po sjellin varrezat. Kështu që është komplet jashtë ligjit dhe për më tepër që nuk na informuan fare. Ne nuk ishim në dieni. Ata i mbollën pemët aty gjas me si rrethim. Papritur, domethënë na erdhi kështu kur u mbollën këto pemë, më fal. Sa familje preken nga ky vendi?
tani mos gaboj sa familje preket. Ka plot Ja, se flet se 3 tjetër. plot familje. Okej, sa familje preken? Shumë familje. Mbi 20. Preken direkt, po indirekt nga mbrapa ka shumë. 50 është një lagj jetar aty që preket. Jemi të indigjuar nga kjo gjë, sepse nuk me sa di ne kemi pa që nuk mund të lejon varrezat. Brenda qendrën e banuar. Me këto, jo vetëm se bëmi peticion para 3-4 ditë, edhe kaq, nuk. Çfarë po bëni sot? Po tentoni të Do të takojmë kryetarin e bashkisë, ta japi sqarim, si është puna. Sepse ne o të ikim nga shtëpiat pastaj, na i marrin të shtëpiat me që bëna marrin frymën, ne prekemi nga ana shëndetësore radh parë. Se? Sepse nuk ma merr mendje që të lejohet që ndotet ambienti apo varrezat brenda, nga ana psikologjike e fëmijëve, e grave. Jemi gjithë familje aty, nuk është problemi se që prekim. Absolutisht. Në rast Prekim se nuk gjithë. do ju presin sot, si do të vjohet? Do tentojmë, ta kërkojmë. Deri në gjykatë do vemi. Okej, Do tentojmë. faleminderit. Na fusim brenda, po besoj se duhet na fusim brenda. E kërkuat ju çfarë ju thanë aty këtë? Pa dallim partije, po kështu ne duam jemi gjithë familjar Hallexhin gjithë tu. Plus që ka dhe familje që janë jashtë shtetit, nuk janë dyrt kyçura, dyrt. Kto që jemi këtu, jemi dhe shumë edhe kaq. Sigur dhe 2 shtëpiat e nëse një shteti duhet të prekupohet. Jo me qindra banor aty, edhe të shkelimi me kanë. Faleminderit. Jemi shkelu me kanë. Edhe te juve nuk do ju merret parasysh kërkesa. A keni biseduar me njëri tjetrin si do të procedohet, si do të vjohet në pjesë? Ne në fillim kemi bërë kërkesë takoj me kryetarin. Çfarë shpjegimi do na japin kryetari? Pastaj do ndjekim rrugën tjetër, që ose kryetari do na japin një shpjegim. Po ajo zona aty quhet Belebe ose Krast, është një komunitet i madh njerëzish, nuk janë 20-30 familje, po janë me qindra. Aty mund të bëjë një, për shembull zotëria këtu e bie 5 km fëmijë e bie në kopsht këtu. Aty mund të bëj shumë bukur, një kopsht, një shkollë, një çerdhe për gjithë atë komunitet, se edhe shkollat në qytet i mush zona për rreth, nuk i mush qyteti. Se në Katnarth kemi gjë të mirë, se ne bëjmë na 2-3 qytetarët mendojnë për një. Gjithë ajo zonë vjen në Elbasan. Pse mos bëhet një shkollë atje? Pse mos bëhet një gjë e bukur atje? Se nuk bën vakinë asnjë vend të botës që të bashkëjetojnë të vdekurit me të gjallët. Unë për shembull i kam 15 metra. A janë banesat të legalizuara në Po. Aty, si që përdorim neve, për të premte edhe për të diel, aty nizen me mira qirinj. Ku do vend ata fëmijët e vegjël? Nuk është gjunaf. Mendojmë për të ardhmen. Se ajo është e përjetshme, nuk është se si vjet e mollë misër e mot e mjell patate. Ajo është e përjetshme për komunitetin që është atje. Edhe është një gjë shumë e Është jashtëzakonshme. një gjë që ndoshta ju detyron të largoheni në vijim? Po normal. Ose të marrin dhe shtëpitë tona, na hekin që aty dhe t'i bëjnë varrezë. Se nuk jetohet. Se normale, varrezët janë domosdoshëm, po ka diku një vend tjetër, po jo njëtën me shtëpitë. Faleminderit. Të besoj Në datë, përshëndetje, unë si këshilltar në qytetin e Elbasanit, jam vënë në dieni në datën 23 ditën e premte nga banorët e lagjes Emil Matrexhiu për një problematikë që ishte për sa i përket zgjerimit të varrezave. Dhe impakti i parë që pata ishte ai i cili që çdo shqetësimi i çdo qytetari është që për sa i përket varrezave është e nevojshme zgjerimi dhe sepse gjithmonë ka fatkeqësisht humbje jetës dhe qyteti me shtimin e popullsisë ka nevojë për zgjerimin dhe për mirëmbajtjen e tyre. Mirë, po kur shkova në terren pash që aty ekzistonte vërtet një problematikë të cilët banorët e kishin ngritur që zgjerimi i varrezave shkon shumë pranë banesave të tyre. Përveç se shqetësimit që sjell normalisht
sepse të gjithë e dim dhe kemi shkuar në Varreza, për sa i përket shqetësimit që ke prej njerëzve të cilët kanë humbur jetën, që kanë atë vajtimin e tyre, pastaj dhe procesi natyror që është i të ndjerit i cili do të varroset aty, problematika për sa përket fëmijëve të cilët dalin dhe luajnë në shtëpinë e tyre, në oborrin e tyre, të dëgjojnë njerëz të cilët nga pikëllimi qajnë, ulërasin apo edhe era që shkaktohet nga dekompozimi i të ndjerit edhe i të ndjerëve të cilët do të prehet në aty. Kështu që kjo problematik mu duk që qëndronte dhe ishte e drejtë kërkesa e tyre. Dhe unë si këshilltar i qytetit Elbasanit bashkë me kolegen time Bianca Çopja, morëm iniciativën që t'i drejtohemi bashkisë me një kërkesë për të na dhënë një informacion shtrues përsa i përket këtij projekti për zgjerimin e varrezave. A janë respektuar të gjithë distancat që duhet të jenë nga qendrat e banuara, a është bërë një konsultim publik me banorët. Me sa dëgjova nga banorët, nga pretendimet e tyre ishte që ato nuk janë pyetur kurrë, që janë dakord që varrezat janë kaq pranë banesave të tyre dhe që ajo parcelë që është shumë pranë varrezave, shumë pranë në banesave të tyre, do të jetë shumë pranë banesave të tyre. Banorët nuk e kanë marrë një përgjigje, po ju? Keni mundur ta merrni? Jo, fatkeqësisht akoma nuk kam marrë një përgjigje, sepse siç u thash, unë ditën e premte jam vënë në dieni dhe siç dihet që ditën e premte mbas dite administrata deri në orën 4, pastaj ditën e shtunë është pushim dhe e diela pushim dhe brenda mundësive tona si këshilltar, sepse kemi dhe punë dhe angazhime të tjera, sa më shpejt mundëm të shi në orën 9:30 ora, do depozitoj kërkesën dhe do të marrë një informacion. Por informacioni shtrues unë do ta marr pasi të më kthehet një përgjigje gjykatare nga organet kompetente të bashkisë për të gjitha këto kërkesa dhe pika që ne kemi kërkuar që të na jepet informacion. Por një gjë që mund të them është që ne vazhdimisht kemi ngritur shqetësimin për varrezat se çdo të bëhet dhe nga kryetari kemi marrë premtimin prej gati një viti e ca që po shikohen vendndodhje të tjera për të spostuar varrezat e qytetit, sepse tashmë besoj dhe ne shikojmë si qytetarë që vendi atje po ezaurohet edhe është e pamundur që brenda një harku kohor, një vit a 2 vjet aty do të ezaurohet në të gjithë parcelat edhe do të jetë e pamundur me varrosur të ndjerët tanë të qytetit. Kështu që duhet gjetur një zgjidhje tjetër, besoj, në një vendodhje tjetër, dhe për këtë nuk kemi marrë informacion se bashkia në ç'fazë është për premtimin që na ka dhënë që po shikon vendodhje të tjera. Faleminderit. Më shku ti kjo e po? Po e ka parë diku tjetër.
Ktesa Morashi vazhdojnë të janë aksidentet e Ktesa Morashi. Mark, shike telefonin. Sa ishte data për